Po, përshëndetje të nderuar shikues, ja ku po takohemi edhe me mua këtë radhë për të diskutuar për një temë paksa më ndryshe nga temat të cilat trajtojmë pikrisht në emisionin e mëngjesit. Jam këtu së bashku me drejtorin ekzekutiv të institutit për faktikisht pulsi demokracisë, ku do të flasim për modelet zgjedhore, njësi zgjedhore dhe numrin e deputetëve, pragun zgjedhor, listat e hapura, sistemin e dontit, reklamimin e paguar politik, votimin e diasporës e të tjera. Përzgjedhëm këtë temë pikërisht pasi që kanë mbetur vetëm 2 muaj që do zhvillohen, do të mbajnë zgjedhjet, së pari ato presidenciale e pas 2 muaj e gjysëm, pra më 8 maj edhe ato parlamentare. Ky institut ka bërë hulumtime të ndryshme e pikërisht është marrë edhe me modele zgjedhore për të cilat do të flasim dhe sigurisht do të mësojmë pak më tepër në thelb për njësitë zgjedhore, por edhe për modelin me të cilin funksionon pra vendi ynë, modelin zgjedhor të dontit ku në mënyrë proporcionale pra bëhet zgjedhja e numrit të deputetëve. I nderuar, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje Armand, faleminderit për ftesën që ma keni bë, dhe gjithmonë do të jemi gatshëm. Faleminderit. Ju përgazojmë për hulumtimet që bëni, vazhdimisht dhe merrni pjesë në emisionet tona për t'i shpalosur, për t'i prezentuar gjithë ato analizat detajuara, pikërisht edhe të këtyre temave politike, e posaçërisht edhe të njësive zgjedhore, modeleve zgjedhore dhe ne për atë edhe deshëm të diskutojmë, ta përshkruajmë pak modelin pra me të cilin funksionojnë, modelin zgjedhor të dontit, mund pak ne përshkruash që edhe shikuesit, vetëm se e din, janë të njoftuar, mirë po në detaje, sigurisht nga biseda të cilën do të zhvillojmë, do të njoftohen më konkretisht. Si që dim në Macedoninë e Veriut, sistemi i zgjedhor është një sistem proporcional, i cili dhe më thonë është i përbër nga 6 njësi zgjedhore, në të cilët zgjidhen nga 20 deputet, kurse metoda e përzgjedhjes së deputetëve është përmes metodës së dontit, e cila dhe më thonë është një përpjestim i mandateve, më thëmë përpjestimi numrit të fituar të votave, me numrin e mandateve ku përpjestohen për shemë në sistemin zgjedhor tonin, është 20 mandate, numri fituar i votave, nëse supozojmë se ka fituar një parti 50.000 vota, përpjestohet me numrat prej 1 deri në numrin 20, dhe gjitha partit tjera, më thëmë numrin e fituar e përpjestohen nga 1 dhe 20, dhe kështu që në fund fitohen disa pjesëzat, dhe më thëmë që janë me vlera më të larta, 20 pjesëzat që fitohen, para që e se numërin e 20 mandateve të cilat dhe të fitojnë partijit politike në Maqedoninë e Veriut. Ky sistem në të kaluar, në dhe më thonë, nuk ka qenë prezent, kemi pasur sistemin, dhe më thonë, të shumicës, ku, dhe më thonë, kanë shkuar në rrethin e dytë vetëm partit në zgjedhjet lokale, kanë shkuar vetëm partit që janë më të mëdhaja, po edhe në zgjedhjet parlamentare kemi pasur, dhe më thonë, këtë sistem, ku partit më të vogla nuk kanë fituar asgjë, edhe pse kanë marrë, dhe më thonë, më shumë vota në gjithë teritorin e Macedonisë, po kemi pasur e sistemin e kombinuar në zgjedhjet e dyta parlamentare, ku, dhe më thonë, diku 80 deputet janë zgjedhur me sistemin e shumicës, 40 janë zgjedhur në sistemin proporcional me Macedoninë si një njësi zgjedhore. Kështu që me sistemin proporcional, dhe më thonë, bëhet një përmisim i përfaqësimit të partive politike dhe dëmë thonë është një sistem pak sa më i drejt i cili preferohet është gati 90% të shteteve të Evropës, dëmë thonë të shteteve demokratike. Kështu që kjo sistem është më i parafort në daj përfaqësimit më të mirë të gjithë, pasi që sistemi shumicës vetëm partit e mëdha, dëmë thonë një se dy partit fitojnë gjithshka, kurse partit më të vogla humbin gjithshka. Kështu që sistemi proporcional është një sistem më thonë demokratik, më i mirë, më i preferuar dhe sa më shumë, dhe më thonë, e parashe, dhe më thonë, përfaqësimin e gjitha partive politike, por ku jemi tek metoda e dondit, kemi edhe metodat të tjera, po në kësha cekë edhe metodën e Sant Lages,
për, dëmë thëmë, përfitimin e mandateve të deputetve, që metodë është më preferueshme për partitë vogla politike. Me këtë metodë partitë do këshindirë edhe më shumë deputet sësa me sistemin e domte, që është aktualisht në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Por e dim se për të bënë ndryshimet në kodin zgjedhor duan shumicë 2/3 të votave, 2/3 paraqisin partitë më të mëdha politike, të cilët i kanë interesat e tyre partijake. Është në kuarit një kompromis me partive politike për një njësi. Po, kemi dëgjuar shumë, domethënë, të themi shumë debate të ndryshme, shumë iniciativa nga ministri i drejtësisë, nga partitë politike, kishte domethënë filloi si debat për të kryer domethënë kjo procedurë, por sigurisht partive të mëdha politike nuk ju konvenon ndryshimet që duhet të bëhen, pasi që ndryshimet nuk duhet të bëhen vetëm në sistemin, por njësitë e hapura në ndryshimin e numrit të njësive zgjedhore duhet të bëhen edhe në mënyrën e pagesës së reklamave, cila është shumë favorizuese për partitë mëdha, kurse i minimizon partitë më të vogla, edhe pse në zgjedhjet presidenciale kemi një, domethënë, një sistem të pagesës së reklamave të barabartë për gjithë pjesëmarrësit, i cili duhet të jetë në zgjedhjet parlamentare i barabartë, pasi të gjithë pjesëmarrësit në garë hyjnë për të fituar dhe duhet të jenë të barabartë që nga starti, që të kenë hapësirën e duhur mediatike të mediumet për të paraqitur para qytetarëve, sepse një parti e vogël e cila është shtrirë vetëm një territor nuk mundet të prek drejt të gjithë qytetarët për të treguar, do të thënë, ato plan programin dhe për të treguar se çka do të bëjnë në përbërjen e ardhshme parlamentare në të mirë të qytetarëve. Mund tani të përmendim përparësitë, por edhe mangësitë të këtij sistemi, këtij modeli zgjedhor. Pra modelit të dondit, ju besoj që keni edhe të dhëna në bazë të zgjedhjeve të cilat i kemi pasë ndër vite dhe mund të bëjmë atë krahasimin se si do të ishte, më thënë, numri i deputetve me një njësi zgjedhore dhe tani si që është me 6 njësi zgjedhore. Ne kemi bërë disa analiza, po në këtë rast mendova që më e mirë është para më thënë opinionit më të gjerë të prezentojmë analizën e bërë nga Instituti Parlamentar që është në kuadër të Parlamentit të Maqedonisë së Veriut, që ka bërë një analizë shumë të mirë se nëse kishin një njësi dhe 6 njësi zgjedhore, si do të ishte përfaqësimi partive të mëdha dhe të vogla politike, ku në një grafikon zgjedhjet parlamentare vitit 2020, po që se i konvertojmë në mandate deputetësh, LSDM-ja nga 46 do kishte 45, VMR-ja do kishte nga 44 në 43, nëse ishte një njësi zgjedhore, BD-ja do kishte nga 15 në 14, Alianca 12 në 11, kurse është interesante tek partia Levica, e cila nga 2 do kishte 5 mandatet. Më tonë, te partitja vogla është favorizue se tjetë një njësi zgjedhore, dhe do të rritështë e numri i mandateve të deputetve, për shembull Integra në vitin 2020 nuk ka pasur asnjë mandat, po me një njësi zgjedhore do kishte një mandat. Tek zgjedhjet e 2016 është e njëjta, për shembull të cekin partitë më të vogla, që mos të lodhim shikuesit tonë me statistika. Për shembull Lëvizja Besa në vitin 2016 ka marrë 5 mandate, me një njësi zgjedhore do kishte 6 mandate. PDSH-ja ka marrë 2 mandate, do kishte 3 mandate. VMR-ja për Maqedoninë 0 mandate, do kishte 2. Dhe kështu me radhë, sigurisht na kujtohet dhe zgjedhjet e vitit 2011, taksakt nuk kujtohet cilët ishin, për shembull Imer Selmani kishte diku një rreth 20.000 vota, por nuk ishte asnjë deputet në Parlamentin e Maqedonisë së Veriut, dhe shumë raste të tjera të ngjashme që, më thonë, në fakt nuk paraqesin zërin e votuesit, sepse të kesh 20.000 ose 30.000 vota VMRO popullore, nuk e dim cilët zgjedhje kishte, nuk ishte asnjë mandat. Për shkak se 30.000 vota kishte të shpandara në 6 njësi zgjedhore, njëjtë, dhe nuk fitoj asnjë mandat deputeti. Në më thamë, nga 30.000 vota asnjë mandat. Asnjë mandat. Dhe kjo të regon që partit e mëdha favorizon dhe sa të vogla. Favorizon partit e mëdha. Gjithmonë, dhe me thonë, ndryshimi e kodit zgjendo është vullneti partive politike. Duhen 2/3 e vota, duhen 80 deputet që i kanë partit më të mëdha, dhe gjithto herë ndoshta interesi tyre është që kjo sistem të rikështu. Kur jemi të kjo tash, dhe vitit 2020, të shpjegoj edhe pak këtë analizën e sistemit, dhe më thonë, e institutit parlamentar, në zgjedhjet e vitit 2020, partitë mëdha kanë marrë 117 deputet, të vogla 3. Nëse kishte një njësi zgjedhore,
partit e mdoja do mirëshin 113, jo 117, partit e vogla do mirëshin 7 deputet. Në vitin 2016, 115 kanë marë partit e mdoja, 5 partit më të vogla. Po të ishte një njësi, 110 do mirëshin partit e mdoja, dhe më thonë 5 deputet më pak, kurse partit e vogla do të shtojnë 5 deputet më shumë. Nëse bërë një njësi, është më favorizuese për partit e vogla, e mbetet në të ardhme që kjo gjë të rregullohet, por këtu kemi edhe një rrezik tjetër tek një njësi zgjedhore, sepse duhet të kemi prag zgjedhor, sepse për të cilat edhe partitë politike nuk janë pajtuar, mendoj partitë e mëdha. Pasi që në sistemet demokratike ku është e zhvilluar, do të thonë çfarë do lloj rryme në sistemet politike është e njohur kjo si teori, duhet të vendosim pragje zgjedhore për të mos lejuar partitë që sa mendoni se duhet të jetë pragu zgjedhor. Tani tre besoj është, duhet të thonë pragu minimal, është pragu minimal në sistemet zgjedhore është pragu 3%. Pasi që pragot 5% është shumë i madh, për të mos dalë prej 1.800.000 në 5% do të jetë diku në 40.000 votues, do të ketë një parti për të fituar një mandat. Që kjo është pak problematike për partitë e vogla, si e që kam në rastin tonë, dikun dhëtë jetë 20.000 votu e këperi në 30.000 këta i pragu, që për të filtrua disa parti që kanë parti nacionaliste, parti që janë, dhe më thonë, të ekstreme gjathiste, e cilat do të kishin përishur, dhe më thonë, sistemin e vendosjes, po që se vinte ato parti të vendosjes e kush do e bëjë qeverinë, që do të jetë disfavorshme për demokracinë dhe shumë e dëmshme që mos të kemi prag zgjedhor. Nuk e di si disa parti mendonin se do të bëjnë ndryshime, po nuk do të ketë prag zgjedhor. Pragu zgjedhor pa tjetër duhet të ekzistojë, sepse në disa vende është edhe më i lartë, për shembull në Turqi pragu zgjedhor është 10%. Po, që është një prag shumë i lartë, po të ishte në Maqedoni do ishte dikun të marrin partitë politike 180.000 vota që ishte problem. Do të thonë bazë të shtetit do të bëhet edhe pragu zgjedhor, por mendoj që pragu minimal duhet të jetë 3% në Maqedoninë e Veriut. Në mënyrë figurative, nëse bëjmë në një njësi zgjedhore, votojnë 100.000 qytetarë. Do të thonë partia numër 1 merr 50.000, e dyta 30, e treta 10.000. Si mund pak ta bëjmë atë përpjestimin e numrit deputetëve këtu? Dhe flasim edhe në atë formën se a ka mundësi edhe për një vot mos të shkon një deputet? Ka mundësi. Besoj që edhe kjo është aty ajo mangësia e këtij sistemi. Po, mangësia është te metoda e kalkulimit të mandateve, siç ishte metoda e, do të thonë, e Dontit. Metoda e Dontit është paksa më favorizuese edhe për partitë e vogla, por është më shumë anon favorizim të partive të mëdha, sepse metoda e Saint-Lagues, nëse mandatet për llogaritën me metodën e Saint-Lagues, e cila parashë përpjestimin e numrit të votave të fituara me numrin 1.4, 3, 5, 7, 9, dhe kështu me radhë, kurse tek metoda e Dontit kemi përpjestimin e numrit të votave të fituara, për shembull në rastin tuaj 100.000 votues, me përpjestimin e numrave 1, 2, 3, deri në numrin e mandateve, deri në numrin 20. Dhe më thonë, është më favorizuese, dhe më thonë, metoda e Dontit për llogaritjen e mandateve, favorizuese për partitë të mëdha, se sa metoda e Saint-Lagues, po të themi që ky sistem është proporcional dhe përdoret në shumë shtete demokratike, por duhet që të bëhet një njësi zgjedhore, kështu që votuesit të mund të shprehin zërin e tyre në gjithë territorin e Maqedonisë së Veriut. Për shembull, tek partitë politike shqiptare kemi njësin 1, 2, 5 dhe 6. Ndoshta ajo do të ishte mirë bashkimi i njësive zgjedhore 1, 2, 3, 4, 5 dhe 6. Kështu që do të ishte më i favorshëm për partitë politike shqiptare, por të bashkuar po edhe për partitë politike maqedone, sepse njësin 3 dhe 4 do t'i bashkonin votat dhe gjitha njësit, kështu që do t'jetë më i favorizueshëm dhe do t'jetë më proporcional për të zgjedhë numrin e deputetëve tek partitë politike. A mendoni që duhet ndryshuar mënyra e votimit në diasporë, pasi që me të vërtet ka një kosto të madhe? Po, si që dim, për të votuar në përfaqësi diplomatike, dikun janë 54 në zgabofsha, dhe më thënë, përfaqësi diplomatike, ku votohet, dhe
E këtu kam domethënë një dokument nga Komisioni Shtetëror Zgjedhor i zgjedhjeve të vitit 2020, ku për shembull në 54 përfaqësi diplomatike ndër ato votohet në Abu Dhabi, votohet në Brazilia, votohet në Washington, Detroit, Doha dhe shumë vende tjera ku kosti është tepër e lartë për të tërguar 10 persona që janë pjesë e këshillit zgjedhor, që përkujdesen për mbarvajtjen e procesit zgjedhor, kosti e lartë për harxhimet e tyre, për biletat avionit, për organizim, për fjetje dhe për gjëra tjera. Që e ka një kosto shumë të madhe, kurse nga zgjedhjet e fundit shohim se janë paraqitur vetëm 6096 votues, që i bie domethënë mes deputetëve në diaspor zgjidhet nëse ka marrur vota me aq sa ka shkuar deputeti fundit Maqedoninë e Veriut me më pak vota. Kjo që i bie se për shembull deputeti që ka shkuar i bie dikon 5-6000 vota. Këtu janë 6000 votues, ka më shumë kandidat. Shanse është zero që të zgjidhet një deputet nga diaspora në këtë mënyrë, pasi që vendet ku votohet janë vende që janë vetëm në një qytet, kurse diaspora tona janë të shpërndara në qytete të ndryshme, Gjermanisë, të Zvicrës, të Amerikës, që kosti është e madhe edhe për votuesin që të shkojë të votojë. Cikleve të fundit zgjedhore nuk kemi deputet nga diaspora. Kisha preferuar sistemin si është në Kosovë, një votim elektronik me regjistrim para prak, dhe me një kod cili do të ketë ndo një masë të sigurisë se ai person, dhe më thonë, duke pas parasysh digitalizimin, i cili është një proces mjaft aktual, në të më thonë, në kejtë të botën, dhe këshu që besoj që duhet të pranohet ndryshimi i kësaj mënyre, cila ka një kosta ekstreme të lartë, kurse outputi ose rezultati është zero në këtë aspekt. Që mendoj duhet të mendoj për ndryshimin e kësaj mënyre të votimit, e cila është më shumë një shëtitje për aktivistët e partive politike dhe asgjë më shumë, pasi që rezultati është zero. Kështu që kur nuk ka rezultate në diçka duhet të zvoglohet kostja, po ashtu duhet të mundësohet edhe diasporës në elektronike se cili duhet të votonte, ti ketë ato 3 deputet të garantuar që do të përfaqësojnë zërin e diasporës, dhe mendoj që është koha e fundit më, mbas përfundimit të zgjedhjeve të ndryshohet kjo. Shohim në Maqedoninë e Veriut ka një, domethënë, një mënyrë mjaft të keqe të menaxhimit të këtij procesi të ndryshimeve të kodit zgjedhor. Ndryshimet e kodit zgjedhor duhet të fillojnë fill pas përfundimit të zgjedhjeve, që deri në zgjedhjet tjera, domethënë, të jenë gati të gjitha rregullat e lojës. Nuk mundet të ndryshohet kodi zgjedhor sipas, domethënë, kodit të praktikave të mira të Venecias, i cili është një domethënë dokument ndërkombëtar i cili parashet këto ndryshime se si duhet ndodhin, nuk mundet të ndryshohen në afat një vit prej mbajtjes së zgjedhjeve. Por në Maqedoninë e Veriut shohim që ndryshimet e kodit zgjedhor bëhen në domethënë në periudhë para zgjedhjeve ose edhe në kampanjë që është gjithsesi në kundërshtim me gjitha normat ndërkombëtare dhe nuk është në të mirë të demokracisë dhe në të mirë të vendosjes së, do të thonë, të gjitha standardeve të barabarta për pjesëmarrësit në karën zgjedhore. Ju keni qenë edhe antar i KSZ-s, si ishte antar, çfarë mund na thoni, çfarë do të kishin ndryshuar në organizimin e zgjedhjeve këtu në Maqedoni? Për momentin jam edhe i punësuar, do të thonë, në Komisionin Shtetëror Zgjedhor. Dhe për këtë pikë nuk do të kisha fol më shumë, ndoshta paraqet edhe një konflikt interesi të themi, po mendoj që Komisioni Shtetëror Zgjedhor punën e vetë e kryen në mënyrë profesionale, pasi dhe vetë kam qenë antar, dhe ne kishim citata të rënda në për të cilat kemi kaluar. Është shumë e rëndë kur pretendojnë persona të ndryshëm se janë bërë manipulime, kurse nga përvoja ime personale e di se, më thonë, Komisioni Shtetëror Zgjedhor është çdo herë profesional dhe puna e tyre është e hapur, por problem janë, më thonë, partitë politike të cilat nuk i sjellin rregullat në kohë dhe është një, më thonë, bartje e
e përgjithsisë nga ata që nuk e kanë rregulluar këtë punë dhe mbartje deri te komisioni shtetëror zgjedhor, për shembull në zgjedhjet presidenciale të vitit 2019 kishim problem për reklamimin e paguar politik. Nuk ishte rregulluar me ligj. Dhe tani flasim për reklamimin e paguar politik për zgjedhjet presidenciale ku ndahet domethënë në mënyrë të barabartë, mirë po në tek partitë politike domethënë nuk bëhet e njëjta. Çfarë mendimi keni? Komentoj është një përparim që në zgjedhjet presidenciale, që atë që e ka më parë, se në mandatin tonë, ne nuk ishim tek, dhe më thonë, kandidatët për president, nuk ishim të paraparë si kur kandidat për president, po i logaritni gati si parti politike, kurse presidentët, kandidatët për president, dhe më thonë, kandidohen me mbledhen e nënshkrimeve, nuk kanë, dhe më thonë, kur farë lidhje me partit politike, edhe pse e dim në Maqedoninë e Veriut, ato mbështeten nga partitë më të mëdha politike. Kështu që ndryshimi metodës së financimit të reklamimit të paguar politik në kampanjën zgjedhore në mënyrë të barabartë për kandidatët për zgjedhjet presidenciale është, domethënë, një përparim në këtë drejtim, është për të përshëndetur, pasi të gjithë kandidatët hynë në garë për të fituar. Dhe domethënë shpërndarja e mjeteve buxhetore prej 3.600.000 Moskabovsha është e barabart tash për kandidatët për zgjedhjet parlamentare, dhe ata mund të paraqiten para mediumeve dhe për të reklamuar. Kështu që në zgjedhjet parlamentare nuk është e njëjta. Aty kemi një reklamim ku është favorizues 90% bëhet vetëm për partitë e mëdha, 10% e ndajnë parti tjera. Në spektrin politik shohim që kemi mjaft parti të cilat nuk do kenë shans të reklamohen në mediumeve dhe që të shprehin atë, do të thon, ato që do të arrijnë në të ardhmen dhe çka do të bëjnë në të mirë të qytetarëve. Megjithëse jemi edhe në fund të emisionit, nuk kemi shumë kohë, edhe pse këto tema kërkojnë më tepër kohë, diskutime më gjëra. Të falenderojmë shumë që ishe pjesë e emisionit të sotëm dhe shpresojmë të shihemi sigurisht edhe në raste tjera me hulumtime tjera të cilët do të bëni me analiza tjera e kështu me radhë. Faleminderit shumë. Faleminderit, ishte kënaqësi. Faleminderit. Të nderuar shikues, ishim së bashku me drejtorin ekzekutiv të Institutit Pulsi Demokracisë, ku biseduam pra për modelin zgjedhor me cilën funksionojmë ne këtu në Maqedoninë e Veriut për njësitë zgjedhore, folëm për pragun zgjedhor, e për posaçërisht për zgjedhjet parlamentare dhe presidenciale të cilat pra do të mbahen pas 2 muajve.